Edhe sot pati reagime nga kampi opozitar Maqedonas për riemërtimin e rrugës Brigada e dytë Maqedonase në Adem Demaci në Shair. Zëdhënësi i VMRO DPM-s Naum Stoilkovski thot se kryeministri i tanishëm Dimitar Kovacevski në vitin 2021, në cilësinë e zëvendës ministrit ka votuar për ndryshimin e emrit të kësaj rruge. Ai tregoi proces verbale të qeverisë në mars të vitit 2021, kur qeveria e LSDM-s i jep mendim ish kryetarit të Shkupit Petr Shiligov për riemërtim të rrugëve, urave dhe objekteve të tjera. Dimitar Kovacevski. Kovacevski të tregoi se ai vjen trup që ka votuar rrugën Adem Demaci në vend të Brigada Maqedonase dhe tani fshihet dhe manipulon, kërkon që Çairi të ndërtojë rrugën nëse duan të emërtojnë me emrin Adem Demaci. Pasi të premten u përvua emërtimi i ri kësaj rruge, në të cilën ngjarje mori pjesë edhe kryeministri i Kosovës, në opinion vërshuan një lumë reagimesh. Edhe presidenti i shtetit Stevo Pendarovski gjeti rastin për të thënë se mënyra e realizimit të idesë për riemërtim të rrugës në komunën e Çairit është në kundërshtim me parimet e debatit demokratik dhe respektim të trashëgimisë historike të të gjithë bashkësive në shtet. Ai shtoi se pret që shërbimet inspektuese kompetente të verifikojnë se nëse gjatë sjelljes së vendimit është respektuar parimi i shumicës së dyfisht. Kjo deklaratë e Pendarovskit nuk u prit mirë tek politikanët shqiptarë.